Cudi në spitalin Arizonës, 16 infermiere ngelen shtatzëna njëherësh. Mund të tingëllojë e çuditshme dhe madje e pabesueshme, por spitali Arizonës do të përballet me një bum lindjesh, vetëse jo për shkak të maternitetit. Kjo pasi 16 infermiere që punojnë në njësinë kujdesit intensiv të qendrës mjekësore, desert banner në mesa, janë shtatzën. Nuk kishte asnjë pakt mes nesh, por duhet pranuar se emocionet e të pritur të fëmijës janë vetëm një koincidencë e lumtur. U shprehen infermieret. Ato thanë se të gjitha duan të shkojnë së bashku në kafene për të kënaqur dëshirat dhe nepset e shtatzënisë. Njëra prej tyre i kërkoi një punonjësi të kuzhinës që ta bënte sallatën më miqësore ndaj shtatzënisë dhe i sugjeroi mensës të shtonte turshi dhe ullinj në menu. Infermieret gjithashtu thanë se pacientët kanë filluar të vënë re barqet në rritjet të tyre dhe natyrisht që habiten me këtë fakt. Një zyrtar i Desert Banner tregoi se spitali ka planifikuar të përballojë mungesën e infermierëve për muaj të tërë. 16 infermieret janë nga tre njësi të ndryshme të kujdesit kritik, është një rastësi e çuditshme. Ndoshta duhet jetë faji i ujit, tha duke qeshur drejtori i infermerisë në Desert Banner.